President, faleminderit për këtë mundësi, për të mësuar diçka më shumë, ndoshta ke pritur shumë gjatë gjithë këtyre kohëve, edhe është momenti. Jeni i kënaqur edhe pas derbit? Po e filloj herë që këtë falenderimin të mësuar ma si gentil gje, s'ka nevoj ka shumë falenderime, po arsis unë si kam qef shumë intervistat. Kështu që post edukatës tënde që e dim gjithë që e ketë lartë, po të falenderoj unë ty, tani që na dhe mund si ndalim në televizionin serios më cëna. Derbi? Derbi është i pjesë e lojës. Të futbolit dhe është kënajësia me madhe që ka tifozeria shqiptare, por mbarë Tirana, si Tirana, si Partizani. Kështu që është ndeshje e bukur për të vlerësuar, me gjithë ato gabimet vogla ndërsa të qikë të tifozeris, prapë shkoj mirë, fati ishte në anën tonë, fituam ne. Por së është derbi vendimtar. Tre pik. Ju e dini, neve ishim para 5 jave ishim 4 pik par. 6 pik, 4 pik par. Dhe mas 5 jave dojmë 6 pik mrapa. Pikrish nga përvoja ju e si duket ju kampionat, prezident? Kampionati, mund duket një kampionat shumë i vështirë. Skuadra nuk ka skuadra dopta, skuadra të mdhaja. Si që për para disa viteve ndajshim 2-3 skuadra që në fillim. Dojët i kampionat i luftuar dhe një fund. Jemi minimalisht 4 skuadra në gare në krejot për momentin, por nuk mund të them që është dhe të uta me 32 pik, se 8 pik janë, kur janë dhe 12 neshe. Do me thotë, do jetë i kampionati vështirë. Unë menoj që ekipi me kemi, ndoshta duhet pak armë psikologjike punuar. Do punojmë dhe një fund, ashtu si që kemi njësë për kampion, do punojmë dhe një fund, të mundohemi të ambrojmë vëndin e parë, do dhe i qikë fatë. President, ju keni fituar 2 tituj dherë tani. E para titulli që do të pyes pak më vonë për ngritjen e kompleksit. Titulli 2 që une quaj mediatikisht është titulli i shitjes historike të Skukës, dhe tashmë mbetet i treti, po i treti nuk është në dorën tuaj. Të binë skuadra? T'jem korekt, trajneri më binë shumë, skuadrën e përqej se vetë i kemi marrë lojtarët, është i skuadrë e mirë, ndoshta akoma nuk e kuptojnë se qarë fanele kanë veshur. është fanele rënde Partizanit. Ndoshta do dojë kohën e vetë, sepse si që dini është një ekip i ri, po thuise. Për këte pikat që theti këto dy kampionatet e mija, si janë dy, janë tre, sepse në basë shumë viteve, në kohën time, Partizanit doli njërë kampion. Po. Kjo shqitja ishte shumë e mirë për biznesin tonë shqiptarës, ju e dini, s'kemi asë një tardur tjetër, përveç në i shqitja dhe qarë marim nga UEFA, FIFA. Nëse delë, në UEFA dhe FIFA, ko pra? Bravo, nëse delë. Për këtë tjetërën, akoma nuk ka përfundu plotësisht, mendoj që unë e kam fitu 70% kampionatit tim, stadiumi i ka marrë të gjitha dimensionet për qenë stadium shumë serios, ka disa gjërat vogla, po thuj se kam baruar. Hoteli është përfundim, kemi atë problematikën që mos ta zgjasim ta bëjmë si politike që kanë ngelur disa procedurat vogla. Jo, në fakt ajo është për ta zgjasur. Po s'kam qef ta zgjasë, se ndoshta edhe gabimet mia duhet ndjek më shumë, nuk e di çfarë them, po një njeriu edhe qort jetë kupton se çfarë po bëhet atje. Duhet me fjalë gjithë bashkë ta bëjmë. Themi fjalë të mira. Ky kryetari bashkisë erdhi ditë dhe i përqeu shumë investimi jonë dhe Erioni po bën një punë të mirë për të na bërë një rrugë të dedikuar. Mendohet, kështu që jemi drejt përfundimit të kampionatit tim me gjithë ndihmën e të gjithëve si federata e tjetër që na kanë ndihmuar. Patjetër, megjithatë i ke vënë një emër apo është një diçka se është era parë kanë përshtypjen dhe nga përvoja oscilacioneve, jo them jo emri stadiumi, oscilacioneve të skuadrës. Oscilacionet se skuadrës nuk po i kuptoj akoma, sepse bëjnë ndeshje të shkëllqyra, sa i ditë bëra humor me trajnerin. Thash, ora, nuk lujmo me 11 lojtarë, lujmo me 10, si që mbarim më ndeshjen me 20. Dhe shkëllqyren futbolistët. Kemi pas ndeshje tjera që është historike Partizanit. Tjetë 1-0 t'i kthehet ndeshja, nuk ndodhë. Në ndodhë edhe me Vllaznin, edhe me Laçin. Po, edhe Vllaznin, edhe me Laçin. Edhe në Prushën tonë, edhe brënda. Zdi që atë dhe mund me nëjë në ngërqë psikologjikë. Besoj që është drejt përfundimit kjo psikologjikja,
besoj që çunat e kanë marrë veten, edhe mendojmë që të ecim si gjendesha e fundit e derbit. Të dha një shpjegim trajnerin atë moment se në fakt bëri shumë habi deklarata e tij para disa javëve, që pavarësisht që mund të ishte dalë nga konteksti që shikoj nuk jemi më për kampion. Qitësh, trajneri ka episodet e veta në çdo konferencë flet. Unë mendoj që trajneri ka thënë këtë fjalë për t'ja hequr shpërqendrimin dhe presionin lojtarëve, që mos jenë ata në presion dhe i ka mbajt presionin vetë. Tash është mirë apo keq, duhet ta gjykojmë në një kohë dytë. Por ne gjithmonë, Partizani dihet që këto 10 vjet që ne jemi, gjithmonë, që në moment e parë, luan për kampion. Pavarësisht se kemi dalë vetëm një herë kampion, themi që tani do i kemi mundësitë më shumë, sepse kushtet i kemi më të mira. Ne kemi qenë gjithmonë të degëdisëm. Ku luanim sot, nuk luanim nesër. Kështu që trajneri po punon mirë, kam besimin tim të plot, jemi një skuadër e mirë, jemi gjithë në ndihmës të trajnerit, të shpresojmë që të vazhdojmë me këtë rrugë. Ka pasur disa raste specifike për të cilat presidenti Partizanit ka ruajtur atë pozicionimin minimo, nuk ka shpërthyer ose në fakt nuk është ndier në lidhje me gjykimin. Shirtëshi, unë nuk jam marrë në jërë me gjykimin në përgjësime 2-3 raste që kanë ndodhur që flitet nga specialistët që kanë qenë bajate. Tashi edhe s'du të merem dhe prap as me gjykimin. Ka pas raste që unë jam mundur dhe kam të gjykimi ka qenë special. Ka pas raste që gjykimi s'ka qenë mirë. Gjykimi dje në opinionin e gjithë specialistëve dhe në opinionin tim dhe atyre që pam, ka qenë një gjykim serios për të dy palët. Dhe mendohet që kështu po të vazhdohet kështu, edhe neve presidentët s'kemi pse të flasim shumë pasaj për gjykimin. Do me thënë, truhet aji standarti, kuptohet me kur bëhet gabimi pa dashje. Puna është mos ketë qëllime brënda. Kjo është e vërtet, në fakt e shprehu dhe presidenti Halili që Tirana nuk e meritoi fitoren, të fitonte atë mbrëmje në derbi. Është e vërtet, edhe unë prandaj thash, nuk thash vetëm për anën time, po pyeta shokë e mi që kemi që janë tifozë Tiranës që e meritoi Partizani, nuk ishte punë as i defekt arbitri, as diçka që të këmbgurte në njëri. Prandaj them që ishte një arbitrim i mirë. Si ston të gjithë. Për nga përvoja jote, nëse janë dy skuadra shumë të forta në kryeqytet, nuk di kur të kthehet Dinamo është gjë tjetër, po kur janë dy të forta, siç ndodh tashmë Tirana e Partizani, a ka shanse që titulli të dali për te kryeqytetit? Shif, kemi një shembull shumë të mirë këtë vit, Rogozhina. Është aty që neve. Po vetëm tre. Po më thënë, nuk ka ndonjë çudi, Vllaznia nuk diskutohet se ka qenë gjithmonë ekip i fort, a kuptohet, sërse e ka për herë të parë, kupa dhe kampionate, gjithmonë ka qenë në tapë. Kështu që nuk do të thotë gjë që të dali, si që doli shumë vite që ikun Korçë, mund dali prapë, se të gjithë po investojmë, a kuptohet. Po, dëshira ime është kuptohet që të jetë Tiranë ke Partizani. E kuptohet në krye qytetë. Me gjitha të prezident, fitore në derbi, do të azbehi totalisht, apo do dali jashtë vlere një rezultat negativ në Shkodër prapë. Kretë normale, si derbi parë. Fitum derbin e parë dhe shkuam karotës nja 5 neshje. Qa vlere ka 3 pikë që i derbi? Kjo është e për 5 neshje kemi marrë 2 pikë. Qa më duhet 3 pikë që i derbi? Që ose skuadra. Derbi ka vlerën emocionale, më shumë për tifozërin. A këpëto, për sotë asë i gjë për vetë se i 3 pikë që. Ska asë i gjë. Neve, për 5 neshje morëm 2 pikë. Që që është shumë e rëndësishme të vazhdoj e curia e mirë. Kemi ndeshje të vështira, si që kanë dhe skuadrat e tjera të vështira, kemi javë të vështirë në Shkodër, të shpresojmë të bëjmë lojrat e mira tona. Partizani nuk është dorëzuar nga kupa, ende? Ska pse dorëzuar, më se është i rezultat i pa përballueshëm. Si që patën fat ata që bëmë 3 gola, mund bëjmë dhe në 2 gola. Kjo është shumë e rëndësishme. Nuk do ta bëj politike, po më bëri diçka dje për shtypje president që një kandidat për kryetar bashkie ishte veshur bardhë blu, ka të drejtën çdo njeri të tifoz. Por fakt është që madje edhe shprehu dëshirën për Tiranën, fakt është që prapë çdo të bëj politike, po në Tiranë nuk voton vetëm Tirana, voton dhe Partizani. Taksa pagus janë vetë Partizanit dhe Tiranës. Tash i ai djali që ka bërë kandidati nuk e di kush është, ka dëshirën e vet se thotë gjëja. Kandidati në garë është Zoti Kulliçi, të pash me bluzën e Tiranës. Shumë mirë, më s'ka si problem. Ti je tifoz i Tiranës. Mirë nuk është për te, se nesër duhet kryetar, nëse fiton, duhet kryetar bashkie edhe për Partizanin dhe për Tiranën. Po, ja unë se kam parë në njërë e Rjomelin, dveshja asë bluzë në Partizanin, asë bluzë në Tiranën. Së është dasha mirë në sportin,
nuk e ka bokte veprim. Shu që është dëshira e çdo njeriu, a kuptoni? Ashtu e ka menduar, ashtu e ka bërë dhe mirë ka bërë. Okay. E ngushëlloi për dje që nuk fiton dot, fati keq i di. Ndoshta si ka sjellë edhe fat Tiranës, siç ka veshur me uniform. Kjo është shumë e rëndësishme. President, e ceke pak më përpara. E keni lënë pas dore, kam pyetur dhe Dukën, presidentin e futbollit, e keni lënë pas dore lobimin, ajo që ti ke ngritur zërin me të madhe, shpeshherë ka qenë ligji sponsorizimit, sikur ka ngelur një sirtar dhe nuk merret askush me të. U morëm shumë atë kohë, nuk e di bosh, teknika ishte e gabuar, por ne i bëm gjithë ekstreme ndoshta sa gjona. Nuk është lënë, presidenti merret më shumë Duka me këtë punë. Janë në disa biseda për hapjen e baseve që mund të ketë një fije edhe për sportin. Për mua është më rëndësishme se baseve është jetë një orë të bëhet si Kosova, jo aq shumë sa e ka Kosova, 30%. Po i 5% nuk është asnjë gjë për biznesin. E ti një fetatim fitimi 5%. Kjo është e vërtetë që thënë se kur kemi pasur një komunikim bashkë se që baziki është ligji sponsorizimit se sa të ardhurat nga bazë. Po patjetër më baziki ajo do jetë. Për të bërë një hecuri sa më të mirë. Ndoshta mund të ketë interesa më shumë kur të hapen bastet, po nuk e dim kur do hapen, akoma s'kam paruar, jo. Neve vetëm shpenzem. Llogarit unë tani pagova edhe lejen e ndërtimit. Se kisha paguaj çik në kohë, pagova më vonesë. 110.000, 110.000, sikur kam bën ndërtim tamam, jo, si ndërtim sporti. Si mund të shmangë? Po çfarë them? E, këtë si mund të shmangë politika i ka. Duhet të jeni ditë qetë ata. Ndoshta qellojm, themi edhe ne t'ja shpjegojmë tamam. U po gabim atëre, këngulën me kokforci, nuk e di si ishte puna. Ok, me gjitha dhe, prezident, kjo është rëndësishme, janë para, po gjithmonë ka një fund, se nëzirë, jo të gjitha shkojnë në Europë. Kjo është shumë të drejtë. Gjithë gëzojmë kur sport jetësën për para, edhe për i shtetë është gjë e madhe. Po vazhdoj këshu në këto kushte që jemi, të gjithë do fillojnë të minë në januar, sepse nuk ka gjithmonë jep, po të gjithë shpesojmë që i ditë, politika, bashkë me ne të bëjnë një gjë sa më të mirë. Dhe unë prapë shpresoj që njerëzit e politikës ta mendojnë njëherë seriozisht dhe punën e sportit. Sepse tek e fundit ngrihet flamuri kombëtar. Kishte gëzim më të madh kur Skënderbeu ditën në grupet e Evropës për çdo shqiptar. Apo. Po, patjetër. Dhe për shqiptaren më të thjesht, që Shqipëria përfaqësohet në Evropë. Ju e mani mend çau bë kur doli kombëtaria në Evropë? Absolutisht. Shumë shqetësoi edhe klubet kur dalin. Qoftë klubi Skënderbeu, qoftë Partizani, qoftë Tirana, do gëzohen gjithë që një ekip jon luan në grupet e Evropës, a Champions League, a diçka. Po shenja po sja u president nuk jep njerëj për të pirë. Dhe jo ka jo kot ta thashë e keni lënë mas dore. Tani e di si jo kjo puna, edhe me të qartë nuk ecet. Ne i bëm atëherë edhe në kushte ekstreme. Të bojkotit. Nuk u bindën, s'bëm dot jo. Tash ndoshta i çim me diplomaci. E ka marr presidenti Duka në dorë, po punon. Shpresojmë që të kemi sa më shpejt diçka pozitive. Presidenti Duka e shprehu dhe gjatë mbrëmjes gala, po në një intervistë që kam patur theksoi që është le të themi rast përjashtimor investimi i financiar i familjes Demi për kompleksin, duke cituar faktin që nuk mund ta bëj është askush nga presidentët e tjerë një diçka të tillë, lidhi me faktin që është investim i çmendur. E vërtet është, po unë që kur isha futur, kisha thënë që Partizanin duhet ta bëj me shtëpi, ju e dini, unë vetëm i stemor. Atë që ka thënë presidenti Duka është shumë reale, se vetëm i çmendur si mua mund ta shkonte deri në fund. Dhe shtëpia ime dhe unë kur ishim jemi ditë se çka më hequr deri këto ditë që jemi në përfundim sipër. Por si dua të qajmë. Mund të na japësh një shifër shkon deri në 10 milionë euro në total në mbyllje? Diçka e konsiderueshme më shumë. Diçka e gjithë i përfunduar projekti. I gjithë i përfunduar. Diçka e konsiderueshme më shumë. Megjithatë edhe federata plus minus ka pozitiv ka pjesë. Edhe federata ka ndihmuar ai federata. Që kemi në federata të varfra, jemi ka ndihmuar ke ndriçimi, ke stolat. Ka bërë goxha, jemi korrekt. Brenda mundësive që ka federata ka bondi mesa. Kjo. Se s'ka i ndihmon të gjitha. Absolutisht. Prezident, ke një lloj kënaqësie që ftesa vjen nga ekipi kombëtar dhe për lojtarët Partizanit? Shumë kënaqësi. Kjo është një nga kënaqësitë më të mëdha. Në një kohë që Skuka mund të quhet dobësia jote? Unë kam gjithë ekipin dobësi. Skuka ishte diçka e veçantë, se ishte ideal me karakter shumë të lartë, familje shumë e mirë. Edhe më ka bërë shumë përshtypje se i vetmi lojtar që s'më ka thënë njëherë ç'a bëhet me mua president. Kishte bërë një ditë humor bilës.
kur e kishin thënë kombëtarë, kisha thënë, "Ora, s'duhet mu, çfarë do bëhet ndaj kombëtarëve ndaj çani? Mu duhet presidenti." Dhe un parësi se shitja ishte shumë e mirë, mendoj që bona i punë të fortë që dhe djali të jetë shumë i kënaqur aty. Po çfarë shembulli dha futbolli shqiptar me këtë shitje? Që duhet bëjnë durim, duhet bëjnë durim presidentët? Shembullin që neve duhet ta ngrejmë kampionatin tonë që të shkojmë këto shifra. Sepse me shifra më tuta nuk kemi dot, nuk delet dot, a kuptoni? Kur kemi fatin që na dalin lojtarë si Skuka, ne kemi edhe disa lojtarë tjerë që shpresojmë që do jetë një e ardhur e mirë. Po, ajo që më bëri përshtypje është fakti që për sa kohë e kam parë të larguar Olsi Ramën, drejtorin tuaj të përgjithshëm, Partizani ecte mirë. Në momentin që ajo rikthye, Partizani filloi të çedonte. Ka ndonjë lidhje këtu apo është intrigë mediatike? Këtë besoj e kemi humor, se Olsi nuk është këputur as i ditë nga Partizani në dijen time. Dhe ka qenë si me rezultatet mira dhe me rezultatet dobta. Këto pas e janë intrigat shqiptare t'ju gazetarve, jo jotja se t'ju ke serioset, këto janë batuta shqiptare. Olsi së shkëput as i ditë nga Partizani në të mirat e të qijet, ka pas i problem shëndetësor të vetin me gjurin, që ishte një imuj se e operove gjona. Ka qenë gjithmonë në mbështetje të fort timen, biles unë sot si ka fare në zyrë, Olsi ka ikur që në mëngjes në zyrë për t'i regullu premjën qunave, për të përfunduar rogat. Kështu që është gjithmonë në ndimes. Ta shimë do është në shërvitje. Ne shofim nga jashtë pra, ndaj edhe... Ta shma, intrigat e gazetarve janë të të mërshme. Olsi vazhdon të jetë drejtori miri Partizanit, post Mikutin, po drejtor që vazhdojnë të kërkojnë akoma ta blerë jashtë. Edhe në port, po u hodh ideja e një shkarkimi ju do ta mbroni si çështje. Se keni dhe bord serioz. Bordin e kemi shumë serioz, sa që doni një herë të më shkarkoni mua, po tham pagesat do i boshti. Ka i serioz. E kuptova. Kështu që, për çdo ne që mund të bëjmë gabime, edhe mua mund të më shkarkojnë, edhe Olsin dhe gjithë. Mua doni më shkarkoni. Po deri tani, e shoh që Olsi e ka kapur, bordin e ka më afër vetes. E ka më afër vetes. Edhe kjo është interesante. Janë dy pyetjet e fundit. President, kujt përqindje, e heqim gazdemin si president i Partizanit, po edhe pse është e vështirë të jesh pak objektiv se të kapai subjektivizmi. Sa përqindje jep Partizanit për dalë kampion? Ore, Partizani ka vetëm këmbët e veta për dalë kampion. Nuk e pengon asnjëri. Kështu që tiem jo egoist, unë menoj që ke 50%, 51% jemi në rrugën e duhur. Por, janë dhe 12 neshje, pa. Kjo është e rëndësishme. Dhe në mbyllje, president, do ma mirë kuptosh të pytje, tifozja më simpatike e Partizanit kanë përshtypjen të hënë në lumëtërua, Perla. Perla është gëzuar shumë, e kemi dhe atë e konë president e radio, Partizanit, atë dhe një Aron Klosi, një shokun e vetë, atë dy e drejtojnë. Dhe këtë herë Perla kishte bërë dhe formacion, dhe magasjet të djelin isha në asë. Sa u afrua me formacionin e trenerit? 85%, formacioni Perles. E ndjek shumë, shumë u gëzua, përfitova dhe unë nga rastin më dha shumë puthje, nga që fitoj, se ajo si e puthje këlloj, që që u gëzum gjithë. Sepse mbaj mënd njëherë që u mundot nga vlaznia këtu që ishte një ndeshje me histori, ma mënd që më patë të thënë që u prek shumë, e vuajti. Jo u prek shumë nga jo prekja e Perles, sepse unë kur maroj në shumë pyten dhe i thash, ora, i gjykimi normal, asë nuk u mora asë me atë penaltin. A i shumë u prek Perles nga sa që dhe unë u atësarove e qike, ndo është e afuta sa shpulla këti Jorgjit. Si sa i e meritote. President, falemderit, ishte kënajsi. Edhe për mu kënajsi, edhe fatë që dola këtë televizion, ju i ke emisioni me i mirë. Falemderit, ishte kënajsi.